Inspektori shtetror Hirsni Thaçi tha se inspektoriati i qytetit nuk ka qenë kompetent për të hyrë në firmën Ekoklub dhe për të kryer inspektime. Nga jo që e deklaroi Thaçi, kuptohet se inspektoriati shtetror ka intervenuar pas inspektoriatit të Shkupit dhe në bazë të shkrimeve në disa media. Inspektorati shtetror më 12 dhjetor kur ka pasur inspektim të jashtëzakonshëm nuk ka konstatuar asnjë parregullsi dhe për atë nuk ka ndërmarrë asnjë masë. Pyesni ju ata se si kanë hyrë në atë instalim, sepse mendojnë se ata nuk janë kompetent ta kontrollojnë atë firmë. A kako e moshën rrët? Dali nëse prijava za vje, da vështë të... Ne, po doja... Jo nuk ka pasur, ne kemi vepruar në bas të shkimeve në media. Në dhjetor, mediat nuk shkruajtën për rastin e Ekoklubit, por një dit para sekretari Shkupit Petreshi Legov dhe inspektori qytetit Miroslav Bogdanovic të publikojnë incizimet. Krahas kësaj, mos regjistrimi i mangësive shton pyetjen se nëse prokuroria do të ketë mjaftueshëm materiale për të hapur hetimin ndaj kompanisë Ekoklub. Zëvendës ministri i mjedisit jetësor dhe planifikimit hapsinor paraprakisht tha se raportet e inspektoriatit janë dorëzuar në prokurorisë materiale. Dua të ju siguroj se që më 17 dhjetor të vitit 2019, Inspektorati Shtetëror për Mjedis Jetësor i ka dorëzuar raportet dhe të gjitha proces verbalet nga bikqyrje që i ka bërë gjatë tërë vitit në prokurori dhe të Ministerë Punëve të Brendshme. Hetimi prokurorisë do të tregonte edhe se a do të sankcionohet kompania, por rasti e Ekoklubit duket se e ka angazhuar Ministrin e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor. Ministri Nasir Nuredini tha se do të shqyrtohen të gjitha 4 lejet ndaj firmave që përpunojnë mbeturinat medicinale në Maqedoninë e Veriut. A i shtoi edhe idenë formimit të agjencisë mjedisit, e cila do të merret pikërisht me këto probleme. Do të shqyrtojmë detajisht të gjitha lejet. Ne jemi në institucion i cili ka politikat e saj. Ne jemi njëri nga shtetet e vetme që nuk kemi agjenci të mjedisit. Ne duam të kemi një agjenci të tillë të pavarur dhe do të përballet me këto probleme. Rasti i Ekoklubit përplasi edhe partitë politike VMRO-DPMNE dhe LSDM, të cilat po akuzojnë njëra tjetrën për keq menaxhim të mbeturinave medicinale.